Qartë, gjithmonë dhe më shumë po flitet, zotë Qirjazi, për genocid në Gaza. Sigurisht që duhet të mblidhen provat për të vërtetuar diçka të tillë, po në gjykimin tënd, po bëhet genocid në momentin që flasim? Tani, ka shumë prova dhe argumenta se pse kjo mund të jetë një genocid, duke u nisur nga fakti që kjo supozohet të jetë një lëvizje targetuar për të zhdukur një popullsi të caktuar. Nga ana tjetër, sigurisht Izraeli argumenton që ne nuk kemi në fokus ose në target për zhdukjen e popullsisë palestineze, por të një grupi terrorist dhe gjithçka që bëhet për të eliminuar atë grup terrorist i cili në të ardhmen jo vetëm do të kërcënojë, vazhdojë të kërcënojë Izraelin, por edhe vetë popullsinë e Gazës që ndodhet aty. Kjo çështje tashmë është në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Dhe unë jam në parim shumë dakord që sa herë që ka konflikte të tilla, këto çështje të ngrihen dhe të shqyrtohen nga gjykata e drejtësisë, mendoj se ajo do të ketë fjalën e fundit. Megjithatë, unë ju paraqeta pak a shumë ato dy argumenta dhe njerëz të ndryshëm do të thoja në botë, ne jemi, si thua, diskutimi në Shqipëri rreth kësaj çështje është cikrim në kur e krahason me debatin e madh që është duke ndodhur globalisht për këtë çështje, dhe sigurisht ka njerëz të ndarë në të gjitha kampet për këtë gjë. Doja një koment për sa i përket njojeve të fundit të Palestinës. Këtu e kanë fjalën për Spanjën, Irlandën, mos gaboj Norvegjinë. Çfarë do të thotë kjo? Norvegjia. Unë mendoj se ky është një mesazh i rëndësishëm strategjik që këto vende duhet dërgojnë. Të treja këto vende dihet janë vende shumë serioze, në veçantë Norvegjia njihet për qëndrimet e saj gjithmonë pro të drejtave të njerëzit në përgjithësi. Nga ana tjetër, Irlanda gjithashtu ka një qasje shumë pro të drejtave të njerëzit. Dhe të mos harrojmë që Spanja është një nga ato vende e cila ka patur probleme jo vetëm me lëvizjet separatiste apo irredentiste, por edhe vetëm me dashur të përballet me organizata terroriste brenda vendit të saj, ETA më konkretisht. Gjithashtu ne dim situatën e parë disa viteve në Spanjë kur në Katalonjë, në Barcelonë u zhvilluan zgjedhje të cilat qeveria spanjolle nuk i njohu dhe përsëri ajo arriti që ta ulte për shkallëzimin. Më së fundmi madje dim që Spanja sapo ka kaluar në parlamentin e Spanjës një ligj i cili do të lejonte një amnesti të gjithë atyre që janë arrestuar, rreth 400 veta të arrestuar nga leadershipi bask dhe katalan, të cilët më përpara kanë ndërmarrë veprime irredentiste ndaj monarkisë spanjolle, dhe të gjitha këto tregojnë ndodhin pikërisht në momentin kur Spanja e njeh Palestinën. Dhe është edhe për të komunikuar një mesazh që gjërat mund të zgjidhen me dialog, mund të zgjidhen me paqe, dhe nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që kur një situatë ka një disproporcionalitet force, diçka duhet të jap. Dhe përgjithsisht i takon atij që është më i fortë që të përpiqet të qetësojë gjakra dhe të shtrijë dorën e bashkëpunimit.